Mirë se erdhe të arsej. Mirë se ju gjeta. Në cilët për studio, falenderit për kohën, hajde të lutem. Kjo është vendi për ty? Si të kemi, mirë? Vikendi me plane, apo vështirë me planifiku? Vikendi për familje. Vikendi për familje, po mirë. Po punojmë këtë javën, kështu që bile me mujtë vikendin mi a dedikur. Vërtet, për plus të qenurit prind, besoj që vikendi u dedikohet familjeve, pjesë më të madhe. Qa është besoj minimumi që do çdo prind me vo. Vërtet. Biles nga njëherë di që plot prind e kanë këtë ndjesin e fajit, sikur mos nuk po është mjaftueshëm veç vikendi ose koha duke ditë edhe angazhimi në punë, po duhet të punojmë, Po. Shpresojmë që inteligenca artificiale në liron pak e mundë më shumë najtë me fmi. Për pos vikendeve, ose jave me shumë punë, periuda e verës është diçka që ju gjenë më qetë për nga angazhimet në punë, apo? Varet prej kohës, edhe qëfar gjendje është biznesi. Muj me thonë që është 4 verat e fundit, kanë qenë pothuajse të pamundshme me gjetë hapësin të mjaftueshme për me pushu. Kanë qenë shumë ma agresive se sa... Njëjtë ndodhë edhe me këtë verë? Besoj që ka me qenë vera që ka me qenë edhe mazisa ato tjera. Po, është normale për shkak se jemi të jetu në kohë që kemi tranzicion tepër të madhë për shkak të inteligencës artificiale. Dhe sidomos sektori ma i prekun sot është sektori teknologjisë, e marë parasysh që na kena kompani të teknologjisë, atër është shumë e rëndësishme për neve që mi marë krejt hapat e nevojshëm që me qenë relevant viteve tashme. Du të me qenë vigilent, nuk bën me na gjetë nëjë të lashë e ju ndeti, edhe pse mirë këshen, jo të lashë po pushimit pakten. Unë thashtë edhe shikues dhe të mundohem që sot me të njoftë për te, me nëzirë pak prej botës të teknologjisë, vështirë që prapë çdo rrugë s'na qënë aty, po të pakten ta elaborojmë pak. E qeni dhonën mas teknologjisë edhe si djali i vogël, si adoleshent? Po, jo, adolescenca më ka nëzonë me shumë teknologji. Për mu pasioni për teknologji ka fillu që kam qenë 5 vjetë, 91 në fjalla. Okej, në qëfar forme në atë? Në formë që në karë një kompjuter të shpia për herë të parë në atë kohë, dhe unë kom pas qasjet të madhe në të, nuk ma ka ndalu familja për me mujtë me përdorë. Edhe që aty ka lindë dhe ajo dashuria dhe pasionin ndaj teknologjisë edhe më ka përcjellë për komplet jetën tanë. Deri ku ka shku kurreshtja jote për me e njoftë atë, edhe a ke gjetë vetën të habitu ndonjëherë me vetën, se si po bëm progres kaq të madh, në formë mënyrë autodidakte duke e mësuese, 5 vjeçarës besoj që ke mësuar në forma tjera. Kur je qaq i vogël nuk e mendon që të them. Po, është shumë interesant, masi që jom rrit, e kom pa që krejt që e periuda e fëminis tem që ka shku në kontakt me teknologji, zbulimi sendeve vetë, nuk na pas as internet, as nuk na pas qasje në materialet, ndryshme, thonë do është komplet njërë manuale, të prek, të prish, të provu, me mësu që aja e kom pa që plot aftësi që i kom zbulu si fëmi, më kam përcjell për krejt jetën. Edhe, muj me thonë që kjo është një edhe prej arsyeve kër e kemi hap shkollën digitale, që këna thonë, shumë është të rëndësishme një fëmi me fillu sa ma herët me mësu, se me të vërtet që të mësimet në fëmini që ta ndrojnë qasjen, mënyrën që shi qasë është teknologjisë. A ka qenë familja jote për herë të mirë kuptushëm e që qasjen e pas ke pas në kompjuter, këtë e kuptova, po a e kanë pa në ato vite si diçka që mund të shërbejnë në të ardhmen, apo ke pas nga pak edhe pyetje tipit se po rejnë ka shumë në kompjuter? Atëherët nuk ka qenë shumë vedia shoqërore, me thonë, edhe limiti se sa duhet një fëmi me kalu në kompjuter. Kështu që unë si fëmi e kom abuzu ato në maksimum. Edhe si do qoftë në me thonë që kom pas përkrahjet maksimale prej familjes gjatë krejt rrugtimit tem. Edhe si fëmi, do me thonë, kër i kom pas 8 vjetë, më kanë qu në kurs të kompjuterave si 8 vjeqar, edhe një periud një vjeqare, bile ma kanë suportu ato, atëre ka qenë te për shtrajt, kom qenë me një ambient që më veç 15, edhe veç unë e fëmi aty. Qështë kanë prit?
Më kam prit mirë deri diku, më ka dhim shumë dora se na shteke me diktu, me shkrua, unë shujsha ka dalje se i vogël, më dhim këtë dora të pruvi marë krejt shënimet, si do qoftë. Ajo veç mas ne ka vazhdu, më ka përcjell ma shumë në jetën tem. Me vetë faktin që kom pas shumë ma shumë aftësi se gjenerata jem, që numër i madhë gjeneratës tem, atëherë kom pas edhe qasje kër jom bo laboratorat e parë në shkollë fillore, kom marrë pjesë në për organizimet ndryshme si të revistave, me bothymin e faqeve. Kom shtiq të aftësit teknike në funksion edhe në aspekt të kontribuimit për mesajna prej moshës të hershme. Krejt këto, pra prej një moshës shumë të hershme, dhe në momentin e vendimit për të studiu tutje, pra qysh ishte fare e letë që do të vazhdoje në këtë fushë? Po, për mu ka qenë gjithçysh që duna me shku me studiu teknologji. E kom pas shumë primare me mësu programim, se kom pas shansën me mësu programim gjatë shkollës mesme, përveç në lanë që kena pasu t'i po ka qenë shumë e vjetrume për atë ko, edhe se kuptoj Shamir që janë ka spjegu. Edhe për mu ka qenë që aja shumë e rëndësishme me mësu programimin, edhe kom shku në universitet për shkenca kompjuterike në këtë rast. Krejt kjo si proces të ka gjetë në një heret lodhën, ose të mërzitun si fazë, ose si ma të vështirë si fazë të studimeve? Jo, me ta thonë drejten, unë e me nëzispres me pas një problem teknologji, se që aja më sfidan edhe që ajo në gjendje me mlionë pa buk, pa flajt, jo në gjendje me shqu shumë kohë deri sa të gjejë zgjidhen, dhe besoj që ajo është ai efekti pasionit ndaj sajna. Kur jo në senet e leta në teknologji, do këtë bajat, edhe t'i dhe veç milionës. Nësisht i shala më në dikush tjetër, bi po. Për herë t'u e kërku pjesën ma sfiduse? Nuk është veç sfidimi në aspekt sfidës, kom qef me shty limitet e mija personale, edhe me provu me zbulu pjesë të cilat nuk i di. Do me thonë, për mu ka qenë shumë e rëndësishme, mos mu, se teknologjia kër e marim si teknologji është shumë e gjanë edhe sot ka tepër shumë fusha. Për mu ka qenë shumë e rëndësishme me i kuptu krejt fushat dhe ndëllidhe nëse cilës njona mes tyne. E kjo lyp kod gjatë, lyp mësim të njetën me bo dhe dush me vazhdu. Përveç kësajna, përveç që është e gjanë, problemi është edhe evoluimi saj i shpejt. Kështu që ti dush me qenë edhe i shpejt edhe në mësim edhe dush me pas shumë durim gjatë keq saj periudës. A mundet me qenë dikush i mirë në teknologji nëse s'është ka që gjanë, po është ma specifik në një degë të saj, po theme? Ma kështë bo që të pyetje para 2 viteve, 3 viteve, të kësha thonë po, dikush që është i fokusum vetëm një teknologji, është qasje e duhur. Po, problemi është tash që inteligenca artificiale e ka ndru komplet terenin në teknologji. Se po thëmë është që nëse ti e eksperti veç një fushës të vogël në teknologji, inteligenca artificiale po është maj mirë në shasetin pikrisht në qatë send. Edhe atëherë ti nuk po ki që ka me kontribu me të nëse ti nuk e njef teknologji në ki diapazonin më të gjanë. Edhe komplet aftësit që kanë me u kërku prej njerëzve në të ardhmen, prej punëtorve të ri, edhe tash, veç ka fillu kjo, është që nuk mjafton mo me ditë vetëm njonën shkencë të teknologjisë, është shumë e rëndësishme pjesa e generalizmit, i thojnë. Nuk i nevoj me qenë ekspert në krejt, është e pa mundshme për një njeri. Po dush me ditë spaku mënyrën që shmi përdorë se cilën, për shka shërben, edhe ku jonë dopsit ose përparsit e një teknologjisë saktume kur donë të me kombinu, se në fundit teknologjia është kombinim i shumë saneve për mujtë të funksionu. A i ka bo të rinjtë ky fakt me uzbeh prej dëshirës për me studiu faktin që mos ka me qenë shumë pështirë, mos nuk ka me jadal me njoft ka që mirë, ka që gjerë si gamë që është? Nuk ti që ka me të thonë, se unë mendoj që kjo është shumë individuale. Muj me thonë që në përgjithsi programerat klasik e kam pas një periudhë, muj me thonë, të panikës, se
duhet me kuptu se cili njeri që po na shikon, është që kur flasim për inteligencë artificiale, industria e parë që është sulmu direkt është e jona. Me thonë, është industria e parë, është shumë e mundimshme për një person që të njëtën ka mësu programim, edhe e sheh që o kriju një inteligencë artificiale që po është në gjendje me konkuru me të, nështë edhe me kry punën shumë ma mirë saj, po nuk o puna veç shumë ma mirë, është shumë ma shpejt. I në aty folë dalimi është shumë i madhë. është e mundimshme kur ti shet që ti ki investu 10 vjetë tjetës tonde edhe që o ka zbehet komplet parasyve tu, normal që është një sens i panikës. Si do qoftë, rekomandimi jam përse si nëse halo e ka qatë djenjë, dhe pse deri tash besoj që ka ndojë plot informacione, është mirë me kuptu që tash, se cila kompani është ka shëndrot në kompani të teknologjisë. S'ka industri që teknologjia veç është ka i imponohet me një mënyrë ose tjetër. Edhe kur se cila kompani fillon në u shëndru në kompani të teknologjisë me një mënyrë ose tjetër, kjo do me thonë që këna nevoj për njerës të teknologjisë ma shumë se sa që sot kemi. Edhe pse trendet po tregojnë herë diçka ndryshe, po në fund rezultati ka me qenë që nëse krejt ka me pas nevoj për shërbime digitale, atëherë do të ketë hapësirë. Vetëm që është e rëndësishme është që se cili në formë individuale me kuptu që nëse sendet që ka i ki injoru për para, se ki thonë nuk është punë e jemi asë është për këtë rol, kjo punë nuk është për mu se për këtë rol, është shumë e rëndësishme me fillu me imësu që ato role tjera, se kur pi kombinon aftësit krejt, do më thonë që generalizmin që për e thëmë në teknologji, atëherë ti edhe kërkesat inteligencë artificiale që ja jep jonë shumë ma korekte, ma të sakta, edhe rezultatet kemi pas 10 herë ma të mira se sa dikush që nuk i ka këto. Okej, pra mos të trembën shumë prej konkurencës. Bu tremb jo, me qenë vigilent po, edhe me investu në vete është, unë me thonë që jo vetë për njerës teknologjisë, po edhe për njerës tjerë, unë me thonë që 6 mujtë e arshëm jonë shumë vendimtar për një njeri me fillu mi marë hapat e parë spaku, që inteligencën artificiale me fillu me e përdor prej një kanë vështrimi tjetër. Së në besoj edhe ju edhe plot tjerë spaku që atë GPT një pytje ja ki bo. Edhe edin që ti ja bo një pytje, ta këthen një përgjigje, okej, super, po ta bo një përkthim, ta ndresh një tekst, ta jep një ide. Po inteligencë artificiale është shumë a shumë se aqë. Se dalimi është që unë mujë sot inteligencën artificiale me shtim ma ndërtu komplet një produkt. Mujë me shtim ma ndërtu komplet një struktur të një ekipës që do në gjanje me kryt detyra, sikur se që ajo ekipë. Me bo automatizime brenda një biznesit, diçka që e ka bo nështë një njeri, me fillu me e bo inteligencë artificiale. Kur fillon i mësu pak këto aftësi, e shet që ka është dalimi, është që ka me dalu ty nesër prej dikuj tjetër, është se ti ki me qenë ma efficient, ma output jëtë që ki me jep, ndaj punës tonde, rezultatet kimi pas, nështë 10 herë ma të mira dhe ma të shpejta. Se ki me operu sikur se me qenë 10 veta, e jevesh një person. E që ajo është qëllimi që ka po do të më umri në suaza individuale. Qetit sigurisht që e përdorim, po besaj, krejt tashma. Unë të fundit përvoj, kur po flasim këtu për zavendësimin apo jo të faktorit njëri për mes inteligencës artificiale, e konsultova për një trajtim të një prerjes të gishtit. Edhe mi dha gjitha, fillova u bu pak një 2-3 ditë shumë eksperte, se e kom frikë, doktori nuk shkojsha me kontrolu, kur shkova aty, tash këtu indi ka dalë, doktori thani pyte që GPT, pra thu, jo me doktorin qa me bu tash tutje. Kështu që janë disa gjana që për një me nuk munden me u zavendësu, po, ndihmes në një, po flasë për ata që i përdorin për të tila konsulta. Këtu vjen të qaj kontekst që thash, si kurse generalizmi që është për teknologji, nëse zemja abo pytjen si duhet edhe rezultatin ka me të jep të keq. Njëjtë edhe në rastin tënd, ndryshe fol një mjek me AI, edhe din mja jep diagnozën, dhanat, edhe pytjen e ka shumë a konkrete, nëse do më ndihmu në diagnozë, në krasi me një njeri që do të më ka dalë gjak keq që jam me qa për po. Okej, darsej, në teknologji, në fakt edhe në jetë jeni bashkë me hanën. Nuk mundem pa e përmend, bashkëshortja ju të dy jeni bashkë në kompani. Ju ka taku bota e teknologjisë, apo historia ju i ka di në një dishka rastësore? Unë edhe hana jena si yin-yang me thonë, unë e kom teknologjin, hana e ka biznesin.
kështu që në ka bashku jeta ma vonë, na i na takun suaza tjera, personale, po në ndërkohë që ka ndodhë është që në ka rasti që me punu në të njëjtën kompani mas një kohë, që kemi qenë bashkë. Edhe përderi sa në jo marrë në atë kompani për me teknologji, hana marrë menaxhim të projekteve në të njëjtën kompani dhe kemi punu një kohë gjatë aty. Edhe në bas ati kapitullit e kena fillu kapitullin tonë, eventualisht ku kemi fillu njëre me shkollë digitale, tash e kemi normal edhe Star Labs, e kemi bo edhe HR, dhe tash e kemi edhe kompaninë e 4 rrugës, kështu që... Mashallah. Qysh po ja dili që po kthejmë edhe tajve prindrimit që e nisëm në fillim që thaj është ma e pakta që mundim me bo, po sa ju ka ndryshu juve si persona ardhja një të fëmijëve? Nuk na ka ndru si persona, muj me thonë që jemi, shpresoj që jemi të njëjtit njerëz që kemi qenë, s'pako prej perspektivës tonë. Muj me thonë jemi ma të përgjegjshëm, po e kuptojmë botën e një prindit ma ndryshe. Qka ju ka dalë më ndryshe prej momentit që jeni mbullet? Emocioni edhe që është një prind e percepton emocionin për suksesin e një fëmijës të vetë. Për neve lunë për shambull shumë rol, sot e ka pas qika jonë programin në kopsht. Që shkoj? Po sigur se programet e kopshtit nuk o diçka shumë, me thonë, e jashtëzakonshme, po emocionet e mija kanë qenë të jashtëzakonshme. Edhe qëto emocione ta japin ty si prind edhe si ndërmarës, atë nivelin e përgjithësisë se na i ofrojmë prindve do më thonë kurse për fëmi. Edhe mënyrën që shja ofrojmë që ata edhe që shmundëm na, prindve mi ja u leju ata me përjetu që atë emocion ma shumë besoj që ajo na ka ndru neve për të mirë. Qysh është qasja ju si prind me kufizimet ose ndalesat, se nëse dikur ty nuk, ose në kohën tënde të rritjes si 5 vjeqar nuk ka pas nga këto rreziqet e botës virtuale, sigurisht sot e dim që ka dhe të tila, së mos për të veçlit. Qysh po e menaxhoni? Të na situata që nuk ka teknologji që se kemi në shtëpi. Do me thonë, prej PlayStation, lojna, kompjutera, gaming, televizorat, ndaj krejti kemi, sa të nësande që jënë konë andret e mija si fëmija dhe i kom realizu kërë jëmë rritë. Tjetëra që s'po kom shumë kohë me lujtë me to, po si të qofi kom bo. Dhe ti e në aty? Tash jemi në atë pikën që definitivisht është me ditë qysh me ekspozu. Edhe na qka e na ka bojmë, nuk jemi të ja ndalu, jemi të ekspozu në formë të moderuar edhe normal me përcjelljen tonë. Po qka është kështu jashtë gjdo limitit, jo në tabletat edhe telefoni, ato nuk guxon mi prekas. Televizorin mundet, ta shumë su me digitron televizorin, po ta që kemi qitë pinat gjithka edhe i ka shumë të limitu me qka mundet, qfar qasje mundet me pas. Për shambull YouTube s'mundet, po i ka Netflix ose Disney dhe i ka si pas moshës programet e caktume. Për mua shumë e rëndësishme kjo pjesa e parental control, që i të njëse kontroli prindror në teknologji edhe në pajisje. Kështu që bile është diçka që dhe si shkollë digitale kena provu me bo fushat shumë rreth kësaj pune. Për mua nuk është në regull kër një fëmijë mëson anglisht, së të nejtë telefon edhe në YouTube. Unë mendoj që dami i parë që ka mundet mi shkaktu një prind një fëmijës. Kështu që... Po më thonë që e kam një fotografi që e pas ka postu Armend Rexhepagiçi për me rikëthy në memorje një prej momenteve ma të veçanta. Po më duket fansja ma zjarë të Armendit. Mirë që shushysh që ja ka qitë fësyrën, se na qikë nuk e ekspozojmë online. Ama ka qërelat e bukra. Në Armenian dhe Aidin e kena shokë dhe shoqe. Edhe kemi qenë me qikën tonë në koncert kër e kam pas në Ulqin. Qika joni kanë dëgju këngë të Armendit. Ashtë vërtet që i din gjitha? I din. Sidomos, edhe dhe trejat i kam su krejt, i din këngë të Armendit, po. Okej, sa e mirë. Okej, Darsej, faleminderit shumë që erdhe sot knatësi me folë për punën tënde. Me na spjegu pak rrugtimin tënë prej fëmi edhe në fund me na folë edhe për fëmijët e juaj. Faleminderit shumë. Knatësi që ishe këtu. Do të ndalemi tani të premteve si